přijajemir. Mëngjes mirë dita. Ata që në zhjuhon, mirë mëngjese. Ata që në qupak maherët, mirë dita. Mirë shumë. Mirë, a vesh edhe një punë të vogël e kam e kry Milat. Paska gabu dreni që atje, auto paska qitë. Qa nga gabu dreni, a një s'ka lidhe. Paska qitë që atje auto, po këtu po e shojmë që kë zëtri cugri nuk o lidhe me auto. O, e kemi në që kemi pas i zëtë curen, dhe me dëvërtet jam shumë e lumë tërë që ta kemi në intervjise, pësë është njëri që kontribon shumë. E kemi në zansën e i zëtë. Ua? Në zansën e kemi, kemi në zansën, e cila studia në Paris, është nga qyteti i Shkupit, një vajzë që pahire e gjitha unë në profilin e i zëturit, pas taj u futa me shiku se që ka punën edhe që ka vën, po shijet ndikimit cilin e kaj, po është pas një krimtari e gjatë cilin e ka pas edhe e ka në qytetin e Parisit. Pra më fjasin për Jehona Kastratin. Jehona Kastratin, po ku pja shkelni këtë vikend, është tema të cilin e kemi zhjetë sot me bisedu me diasporën. Ku kemi ashkel të një diskutu? Në Prishtinë, ku kemi ashkel, dhe me datë 16 e kemi në gjithë rajonin për tuaj se kemi një ku shumë të keqe, dhe me datë 16, pasaj 17-18, po besoj që ka me u regullu, edhe kemi zhjetë që me posë normal. Regjia, është një shto? Nga duhet, ma. Nga duhet. Falenderit shumë. Edhe më sarani poshtë ekranit, du t'a keni vetëm pas pak që jashtë dhe numri telefonit. Nimi të vë, më sarani. Du t'a fitoni edhe pak unë nimi të vë, 2000 kanale, 200 janë? 200 janë shqiptare dhe bi 50 sportive. Keni pra 3 muaj gratis pak unë nimi të vë, nga nimi të vë dhe nga ora 7. Është kjo për telefonuesin e parë. Që nuk ka telefonu ma herë. Nëse nuk ka telefonu ma herë, taj që ka telefonu e ka marrë vëqë shpërbimin. Është shumë mirë kur planohem dhe shikues telefonues të rinë dhe i presim kështu me një pakot të tilë. Është ko gja besoj një mikëpritje e mirë, Milot? Definitivisht. Po shpresoj që kanë vendosë edhe diaspora jonë me kalu një vikend të mirë, po të njëjtë në kohë dhe ata nuk e kanë motin. Shumë shumë të mirë si kurse edhe na. E dim që Italia është përshqy për e vërshimeve, ka ra borë në pjesën malore. Belgjika po ashtu ka posë probleme me shi. Edhe një pjesë e Gjermanisë gjatë gjithë kohës, edhe shikus tonë të cilët e në largu nga kulme, e ndalë poshë në tokë. Edhe që ju ka ra këtë ditë mësë me punu, po në kontën bankare e cimë parët, sepse punën e kanë godit. Mirë, po presim telefonuës të inkuadrojnë dhe të nga tregojnë edhe ata se qëfar planë kam bërë. Cilë e planim? A e zgjani me shku diku ofër vendit ku jetëni, cilat jenë ato vendit, cilat i vizitëni, edhe që ka ju kalonë është ta përshtypje një vikend mirë që i kini kalu dikon. Pa e përshqy Kosovën. Unë ta tregojnë një vikend të amin Zvicër, së në mos një dit të djelë. Kur ke? Po, kur kam shku. Do më thamë vishkime na i rëshpe, me flej, me pushu, nuk punon kur gjo, nuk funksionon. Alo! Alo, përshëndetje! Përshëndetje! Jo përshëndes nga diaspora. Faleminderit shumë. Nga Gjermania, nga Gjermania. Ajde, Gjermania, ajde. Që e zonjë? Aje, mirë. Mirë. Ashtë tjera e parë që po telefononi, po më duket apo jo? Po, vëlla, hera parë, tjera herë ku mënu me marë, po... Sma kini qelë telefonin. Aj, takti... Dhe bashkë një emision kur ishë për speca që fojnë. Ani, hajde, ke mundësin. Ski me bo të rëshia në vikend. Ja, i kumë kry të rëshia të në ma heret, edhe speca kur nuk marrë nga Kosova. A për me mëna që kamerën me të posë, se shumë e busqesh një pëdukën. Shona kamerën të shuhim. Hajde, që kamerën? Shru kamerën, po, me pasë janë. Pa, që kamerën, pa kamerën nuk pranujmë. Plus asaj, ta kemi apë edhe një shpërblem. Edhe në alja zonin e televizorit. Ja kem nëllë vëlla zonin e televizorit, kre. Hajde, hajde të regëm specat i pas ke kry, a? Po, vëlla, i kum kry që një muj. Që një muj. A i kryve në Kosovë, a i kryve atje? Ja, ja, vëlla, i kum blenë në Gjermoni. Se këtu ko speca bëllë sa dush. E qa pëthojnë s'ko speca? O, vëllohi, veqaj si zden. Se dhe vetë jëmë shku në boshe, e kum nukë se që farë speca, shko kom. Apo dhe sëmburk, apo dhe fafarun, apo dhe makure. O, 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 o
kam shpinë, baj boshe, baj tamë. O, të lusë ndurë. E rasonë e blinë Kosova, Gjermani. Vetëm ju përshëndes. Faleminderit shumë. Shumë mirë. Po, edhe diçka për fund. Se jeni të mrekullueshëm. Faleminderit shumë. Faleminderit, mos na ek pa na tregu çka kemi bërë këtë vikend. A? Qa ki me bo këtë vikend? Tregë nga pak. A, këtë vikend dhe kemi dollë mushetit si gjithëherë me familje. Shkojmë ne për restorana, hajna sill, edhe kthejmë në shtëpi. A shkoni me ongën sill dika pak ma largë? A shkoni natyrë, a shkoni me naj qytetën që e ndër dika? Qka, ku ju pëlqenë me shku ma shumë t'i edhe në cilin qytetë? Ku i ki ofë? Shkojmë. Herë në për Stuttgart, herë në për Wiesburg, herë në për qytetet Gjermanisë. Dalju me familje bashkë. Zoni, kosesh, dhe saroni që je fitu se e pakos një mitë të vë. Kur ta nalë telefonin, a i dërgon këtu të dhona tuaja. E-mail adresën, adresën e sakt ku jetoni, një numër telefon, këtu ku keni telefonu. Dhe normalisht që kjo pako vlen veç për diaspori u për Kosovë. Okej. Faleminderit shumë, saro. Edhe Kerol, Kerol, merja, meni herë merja adresën. Kerol. Keroli është IT-ja, jonë. Tung, tung. Tung, tung. Faleminderit shumë. Faleminderit ishte një telefonuese te për e këndshme. Qire, muj me thonë, që tash, muj me thonë, që mos i përmeni specat. Me specat në nësë gundës. O, nuk kesh breheq. Ma bre milot se kam i pru krejt. Jo, jo, jo. Që me ka bëtë shtash. Kim rallon këtë divni pa hongë. Mas pari gundë, jam i dërgëj raftin. E teglave. Cëllim për dënë. Cëllim për dënë. Basë ne mu dëgë vetja hina në drepë kështu, edhe mu dëgë vetja si në dyqanë. Ash gungje qëto edhe qëto. Ma jep këtë edhe këtë. Edhe këtë, ma jep atë edhe këtë. Edhe zgjedhëm speca edhe lëngu në halosë këmë provu. Ajo tegla me... Speca ti këmë provu, turshia ti këmë provu. Po, turshia ti këmë provu. Ajo është të lëngë, diçka me speca. Ajo se këmë provu qëtë vikend... Qëtë vikend. Qëtë vikend veç këmë nëngjy. Veç lajmëra kur ki nevoj. Ajo, përshëndetje. Përshëndetje. Ajo. Ajde. Urna, alo. Urna ne. Po, bikimi. Ajde, bikim. Nga nga telefonon. Se dhe mu më nga trukohja ti. Hajde, bikim. Pikohit. Franca. Franca. Perfekt. Mirë, qysh është Franca gjatë vikendet? Po, sa zotin është super. Qka bojnë, zakonisht shtetarët atje, shtunë e dikër. Që për të regaj gundja, vish pak, se në Francë. Këm qenë atje. Si të bëhet premte, ura 12. Vështë javnujnë qëllë që në kejtë. Pa, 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 pa. A, që ashtë, korektëm në që përse që 12 sa ati. Pej 12-ve, derin 2, si ti më qëllin dugujtë. Pej 12-ve, derin 2. I qëllin ja 2-3 shishe dhemë. E t'ja njësën në hongër djadhë. E më kënojsh krejtë, derit dilën më ramja. A, që ashtë? Që ashtë, njëjtë është. Vështë janë pak egoistë. Në kriz janë? Francesë. Egoista janë, egoista. Pse egoista? E të egoista, që kemi bu të të regëm? Po, ju e qëre, unë e qëtashtë gru jam ka shku në është në Prishtinë. Oke. E tash jam me një 2-3 matë mi. Oke. Edhe këta djemët do të mi marë me që jo basket, jo këta, jo ato, jo me mble basket, jo me mble këta, do me thonë, e kaloj ditën me ta tonë ditën. E, në cilin qytet je? Në qytet nuk jam, është një fshat. Po? është 7 km pe Parisit, do me thonë, e ka endin muj, më, o, u, i, ypsilem. Muj? Po, ta mora është shkruhet dhe letëzot muj, me sigur. Muj, muj. Bravo, që është ka mirë për Shqiptan. E, qa ka njëna... Dveçan në qatë fshatin ku jetën? Dveçan të është një... Vnesht apo besej që nështë asë ka vnesht ashtë? Kjo është 7 km për Parizit, nuk ka vnesht, a mirë po është, që shpërë thonë, qytet është fshat industrial ma shumë. Okej. Po mirë po fabrikat janë bëllë krejt, asë një asë përna.
E ka qenë fshati real, do me thonë qa, që është mirë. Okej, okej. Do me thonë, te pas ke vikendin me fmi, na shtatë me qunë në Disneyland pak si shtrejt, kushtën, po... I kanë kry, s'kanë që... A i kanë kry? Në sëpris dhe kanë mu atë moshën. Veç basket, kur gjë tjetër? Bravo. Me sport. Shumë. Bravo. E presim që jënë të mirë, se s'pë di sa vjetë jënë. Pa i mallë është 20. 20, do me thonë a i ku ka rritë, ato s'pas ke nevoj për dure me mallë. O, të në shkom vetë. 8 majtë është i mallë, 5 majtë është i vogli. I vogli është maj mallë se i mallë. Do me thonë. E ka kaluar 1,97 m. O, a di qa përmë bre, pse vlati nuk e ki qu djallin me gru më ardhë këtë? Edhe mu konsultu pak, po na duhen që si t'gotë, që si se jone full Kosovë është. Ajtë se në edhe në atë voglit jenë atë mirë, më staninë. Na kena shirën e madhë. Djallin me siguri pas ka për në gjohë nonës. Bra, që shpiden mërë kjo kokë? Po nëse jeni jo i shkurt me tropa, atër djali, du të me mi përngjohë nënës. Djali ka dojtë, ka i ka dojtë djali? Prishtines, kre. Ti pas ka përngjohë dojtë. Falimderit shumë, zotri. Jo, s'ka përse. Me të vërtet knajsi është që... Jena knajsi dhe të fujtë. U, bo, kalofshit mirë. Hajde, vikend borë. Hajde, të më punë, kalën i mirë në basketë. Qo, qo. Edhe ju gjithashtë të tëmë. Faleminderit. Bukër. Përbes, gunze, kem deresat kyqe me telefonusin tjetër, kër kemi qenë në Francë me realizu kulturën e verës. E kishim intervjise në ora 11, edhe aja nga veke gutu, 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 do me thonë, duke më shëtit një dy të rivreshta, gutu se 12 e gjizë. E mshelli dugojen. E mshelli dugojen, i kjone, edhe u duke me shpejtu. E morëm intervjistat, masën e i krymë na për qefë kështu vetë, masën e i gjirimet tjera, po në 12 ata e mshelli dugojen. Shkoj! Halo! Halo! Përshëndetja! Au, o, there bre. Që është ashtë? There bre se diqysh në mu dëkë që u mënu shumë. Prap, po më duket. Edhe përvojmë me... Qojmë ku kanë mi kalu vikendet. Alo, alo. Alo. Përshëndetje. Au, shku po të përsëri. Mos ka tirë gabim. Jo, shku tirë gabim, po. Ndo që e ka ajo internetin pak ma dëpt. Shohim se... Apo, kapemi me të... Hajde, hajde. Mirë dita. Mirë dita. Kush po nga telefonat? Përshëndetje, po telefonon Shpresa nga Finlanda. Shpresa, a keni telefonu dhe ma herët për më duket? Jo, është hera e parë. Bravo, se se di kena telefonu. Se telefonu së parë edhe... Kreti kena tri. Kreti tri. Tri, për herët parë që po telefonu. Falimderit. Shpresa, e di që... Në Finlandu të diskutu shumë, me i pas 3 ditë pëshim e 4 punë. A që ashtë të? Po që ashtë të po flitët, po nuk e di së ore realizohet. A e ki planifiku i te vikendin? Po. Për shambull, qka të ofronë Finlanda, të ofronë gjithë qka? Po qka zakonisht bëni ju në Finlandë gjatë vikendit? Pa i kodë gjithë qka zgjedhje këtu në Finlandë, veç a din mi shrujzu. Se e shfrytëzoni jo? Hajde të shoka mirën, bre. Hajde të shoka mirën. Ani, oke, mos të shoka mirën, po kanë zonë pak. Po flasim a lirë. Edhe, na e kemi djollin basket. Po. Edhe, në këtë vikend e kanë të një surprizë prej klubit. E kanë mja pru diso basketbolisa të që ka në matë një uho. Asë këta nuk e dinë konë. Oke. Veç klubit e dinë. Faktikisht e do një abo surprizë këtyne, kjo është halo i vogël, të në gjithë. Edhe kemi me shku me po shfaqen me to. Djali nuk e den, apo jo? Jo, djali e den, po nuk e den kush vjen për basketbolistave. A, nuk i den, nuk e den. Nuk e den kush cili jën vjen. Jo, kush kanë me orë. Vëq klubi kanë me abo një surprizë, do me thonë kush shkojnë këta me po lojën, kemi me shku kretë bashkë familjarisht. Shumë. Edhe me po lojën.
kam e që një surpriz shumë e mirë për këta. E qështu. Edhe tani zakonisht i krym obligimet gjatë javës që ka i kemi pezo, se jemi edhe në punë, edhe i zakonisht vikendin e shfrytëzojmë për ato edhe miremi edhe me djalin. Po djali është i një gjerë, çfarë moshe? 10 vjeqar. 10 vjeqar. Ka aprirje për basketbol? Pa i ka, tash thyshe një vjetë e gjysëm ka fillu, mirë pishkan, edhe faktikisht është edhe me muzikë, me piano. Shumë mirë. Piano dhe basket, e mirë. Kombinimi mirë. Që mbrinë këto ofertat janë shumë të mira, seriozisht, veç kush nuk donë mi mbri, e shpresojmë që mbrinë diçka. Po më duket se nuk e di a je prej rajonit Mitrovicës, zakonisht Mitrovica në Finlandë, atë saj pjesës të natë. Jo, ka shumë të Mitrovicës, fakt, këtu po një janë bashkë rajonit Prishtinës, Veladisë. Okej, e keni një basketbolist shqiptar, më duket se lunë, zdia ka lutë për Finlandën, po tash lunë për Kosovën, djali basketbolistit Magjuni. Po. A jam i sakt? Emër që më kujtohet për momentin, veç më duket ata janë tre vllaznime zgabosh, e luajnë krejtë në sport mirën. Shumë mirë. Faleminderit shumë, shumë. Përshëndesim zonjë dhe të presim të inkuadrosh dhe ditëve tjera. Me të vërtet jeni shumë të mirë. Shumë faleminderit nga zemra. Faleminderit. Faleminderit shumë. Mljot, dy basketbolista i gjetëm. Sa saj dy basketbolista i keni gjetë edhe vikendi definitivisht sportiv. Edhe për qef me dojnë me ongër sil, me ongër sil, me ongër drek, dark. Mirë, diqka, po. Me ngjyë, nej, nej lëngë, në nëzgunjës. Po flasë për ata që. Oni dhe dhe oni për vikendin të amë, për kukë dhe oni. Ajde, shumë, kërë kena. A e kemi dikon tjetër? Po e kemi, a e kemi dikon tjetër? Kullme. A kujnëmi në kanë? Po, po. Alo, alo. Përshëndetje kujtë. Përshëndetje. Përshëndetje. Qësh jemë? Përshëndetje. A dhe sot në kujtë ma? Kujtë, që ka bone? Si zakujtë. Valla, që tu punu me do letra, me do qështu tu marë. Me do letra? Letra, letra. Letra, nuk e di qka është. Qka është letra, Milot? Alo. Milot i lajë. Alo, alo, alo. Alo, alo. A, pa, pa, pa. Atje koha shumë e mirë, po ka, perfekta. Ja, la, dhe stash i në mërdhi, qërë, mi e gollokon, që stash po duket pak shtë të gardi. Shumë bukur o ka duket. Për ndryshe vikendi nuk ma mërmandja që ju në zënë kulma juve. Pa, shazotin, jënë kulma, pa mu mujtë edhe në dilën, përnujmë se kur po vinë parët, për në vinë Kosovë atje. A keni drejt me punu dhe dilën? Jo, s'kem drejt, që më nalon drejt, kështë më punu, po. Po, qka bërë kur s'punon? Kur s'punoj, mas shumë të shkajun në për pishina, i vizitej pak dhejnë monument qështu muzeume. Wow, përfakt. Shkajnë në berga, në për qështu. Po, që t'javë dit, i kom bijat, i kom thirë bijat, e i kom ledhë bijat që t'javë dit. Shumë mirë, pa. Bravo, sa bija i ki? I kom qikën e tezës, kutërën qikët një pes. Një pes bija, dingi, lingi, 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 qaj, pas këtë me pikë. A vi merë bijat me qurë për pishina, jo? Po, pasha zërë, ma shumë ti po vim për pishinë, se masajja po kanë qërë. A, veç dhënur të pimerë. Ja, dhënur të heqë, par dhënur të heqë. A ta s'pishon, a, në për pishina? E, a kishe pranu për shambull, me nxezh dhëndrin e... Ngëm, a kishe pranu për shambull me nxesh ata dhënurët? Te peshkirat për shambull. Ha? Folde? Po, gjyrti. Po, mërë po këto demokracijë është Gjermani. Ani. Qërim, ledhe i qëj te peshkirat. Qatë te peshkirat o, Milot, që te të kësë ka për qëj. Falënderit shumë. Ajde, për në shqiponjë në janë dhe për shëndeta. Ako, anaj muzea të ofër peshkirave a jo. Ajde. Milot. Ajde. Që, a di që pëse i qonë? A. Se kuj vetë në shkonë kështë e pishonë ata me shku edhe vetën. A, a, qarë, shumë, qarë. Ja dimë, ja dimë. Ajde, se e këna mësu këto.
Ej, Monti, Monti, përshëndete pak, Monti. Ej, Onde, u këte o njëri. U ti njëri, këte o. Le vre njëri më se ngozë për shatë. O, ko me që bësit e peshkirat. Që tash o martu, këtutet, o martu si tre. Ani, bënja dhurot, dhurot një peshkir. O, zgodzan, zgodzanën e... Paza terapia dhe dhe peqen masaj, për të këpëzëm e onë. Ajtë, fillë! Shqiemi falimderit shumë, të falja dhe Andit edhe kujtës. Andit pa ta? Një më në kërë. Ashtu diqka. Shkruja aty të peshkira. Në muze, tha. Kush jo në muze? A, i tha dhe në muze, për të peshkira. Kush jo, jo, bija dikon shpi, këtë në dhënur të peshkirat. Pjus peshker. Muskët e barkët mu të shtumbohën, s'kom nevoj që me ushtru t'u kesh. T'kallë të barkë ushtu muskët. Një avë serios, një avë pak marë. Alo, përshëndetje. Ajde, përshëndetje. Alo, alo. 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 Urnëni. Mirë dita. Mirë dita edhe për ty. Mirë dita. Kush telefonon? Jam Pranvera. Përshëndetje, zonja Pranvera. Përshëndetje dhe juve. Ju telefonoj nga Gjeneva. Po mi e mirë. Mirë juve. Po ju telefonoj për të parën herë, edhe unë. Shumë mirë. O, sa mirë, bravo. Shumë mirë kemi pas. Po të e si gjitha, përveç zëtri kulmet, gjithë kanë qenë... Të rafshit. Të rafshit kanë qenë. Ja ke të rafshit. Mirë zonjë, qysh është Gjeneva gjatë vikendet? Po, Gjeneva nuk punon kur gjo, absolutisht, përveç këto dyqanët e vogla. Ne përfitojmë kështo që shkojmë edhe të shqiptartë gjithmonë, i krymë ato pazarët e javës. Në varët ashtë kush të shqe planifikon, për ndryshe kur gjo nuk punohet. Ti që a ki planifiku që të vikend, që a përdo me bo? Unë pas i fëmija jam pak të... Pak të rritur, do të thot, nuk dojnë me dalë në park. Jo, kuftohet. Paraditën zakonisht, unë përflasë për veti, qohem herë, dalë brapoj, vijë bëjt doshë shpe, një kafe, e tek atër me ndoj, sha me bu. A do dalë mi pak me burin, do të hamë të tim, zakonisht e hamë në shpe, se pritojnë me dalë herë, se gjdo dhe qohemin gjosh. Kështu përpitojna pak ma shumë paradikë. Në najtë bashkë, mu shumë. Zakonështë e kanë mu me pushu milatë. Po dalin të rëmëtëm. Dhe të drejtë fëmija, sunë dalin për jargonit, derin drejkë. Po ku me dalë për jargonit që i premë të e gotë, premë të e gotë, është unë e gotë. Dutë edhe ata pak... Me pushu. Me pushu. Po shkolla, këto shkolla do të të si që pojnë më nxest, vinë drejkë, hanë 40 minuta i kanë, edhe deri në gjosh në bramje nuk vinë shpe. Po ma mërmenja, jenë shkollë edhe profesionali edhe shkollë kështu, po besej që pas taj mujnë me fillu me punu dikun, apo? Djali është në këtu i thujnë kolegjë, do të thotë në kolegjë shkujnë vetëm në thonë sa qka janë bi 5 me pos me statarën do të në pos. Do të thëtë e ka të obligume me shkuatë në fakultet me qëtan që e ka. Oke, super. Vojzën erë është halon të mesme një bjenë. Oke, oke. Mirë zonjë, falimderit shumë që ishë. Shumë falimderit, të falja Gjenevës, të falja Fidaimit. Fidaim Rashitit atje. Të presim me telefonu për strime që e në pjesë e jona. Falimderit shumë. Edhe një telefonus, do është ta? Do është ta, po, po, me siguri është edhe 4 minuta e kemi kodirin për fundim të kësaj rubrike të famshme që kemi pasët shumë fani që është harake. Alo? Shumë, në zesme, shumë, jë më shumë. E kemi mduket edhe një telefonus. Përshëndetje. Alo? Alo, alo. Alo. Alo, alo, ambulanta? Milota, alo, SMS. A më nëshme najtë pa telefon? Për shambull të orë. Jo, se tashti përveç që e kom hup atë dhe eshe. O, që atë ka ndohë? E tashti së mëj me komuniku, e zhvesh me
është me mesazhe. Mirë, kemi edhe një telefonues. Përshëndetje. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Kush po na përshëndet? Mehmet Qoroli nga Suedia. Si është Suedia? Suedia është mirë, pak është me vranësim, pak është mjegrë, po në fakt, koha mirë është. Bravo. Po, gjatë vikendit? Gjatë vikendit do të rrimit e shpia, edhe të djelen mendojmë që do të jem Kosovë. Oh, pas këtë një... Një u them një vikend mirë. Apo vini këtu me najtë ma shumë, se pas datës 17 e keni planifiku dhe me votu këto, apo e keni kry online? E kemi planifiku edhe votimin të apojmë në Kosovë. Aha, do të thëtë përveni nuk keni votu kështu me post? Jo, e kemi planifiku paket shma heret, e kemi marë pushimin nga puna, edhe do të dhima tjede me kry votimin, po edhe do t'i kemë do ditë mira, ma që vesh edhe pandemija është në rami e Sipër, edhe mendojmë që do të kalujmë mirë atje. A moni e ku mësëm shkani me najtë dorësëm, më zgabo me najtë dorësëm se këthe është ma infektën komplet Suedin. Une personalisht e kom një historit keqe, por nështë të tërherë kësha me shpjegu se unë personalisht kom qenë infektu nga kjo konvekt, nga kjo pandemi dhe këm kalu një periud tjetës, jashtë akun e ishtë keqe, Kosovë jo më infektu, ma dhe i kom orë në Suedi, po deshte Zotit ma e edhe një jetë tjetër, 15 ditë kom qenë respiratorë, Turojmë shëndet. Shëqër që po folim unë e tisët. Falim ndere që mi lotë. Po më vje mirë, edhe që je mirë edhe me familje, edhe shkrujim në Facebook. Milet Hasimja e Gjernvish edhe shijem për kafe. Përshëndesim dhe pushimet kanë... Milet Hasimja më gjenë Facebook, në qëpëse se ki Facebookun... Ma mërmanja që e vaksinua, po jo? Po, pa tjetë, dy vaksina i kom, edhe tash Suedia planifikon edhe vaksinën e tret, por sim pas moshës, matë vjetret, me smundje tjera dhe besoj që... Pastaj të tjeres. Kanë fillojnë edhe me vaksina tjera. Milot, une do të shkruj ty, besoj që muna me tep një histori shumë të mirë, të kanëshme, qyshe kom kalu këtë periudë të soj pandemije. Kena me folë diçka ma pozitive, kena më kënojnë të bu mua bet tjetër, e lojnë ato se ki kalu atë periudë jetës, kështu që ka një kofe të mirë e pina. Shumë falim dere. Shumë dere shumë. Përshëndetje për të edhe për krejtë Suedin. Përshëndetje. Edhe për krejtë diasporën. Diasporën. Se këtu po japim fund. Nga zemra. Falim dere nga zemra. Dere shumë. Mirë po japim fund diasporës, rubrikës diaspora të ratë, edhe për fund kështo, e mundu paga shumë e mi shkru ato që ka së më ka nikë, se që ka kanë me bogja atë këti vikendi, telefonusi e po, në fakt të regoj që ka me dalë, me hongër, di që ka mirë. E kemi përfundu, kështu që i lusë edhe qëtëtuartë mësë me telefonu më qëtëtuartë nga diaspora. Ka me dalë milot në vikend, me hongër drek, apo silë, bashkë me familjartë, tha këna që më shkojmë herë Shtutgardë, herë atjera, atje. Mas nejtë telefonusë i 2-3, regunë që kanë me shku në basketbol me i dërgu fëmit, më pas tjetëri nga Gjermania, telefonusë jonë nga Kulmi, tha që kanë me shku... E peshkirat. E peshkirat, në pishin. Kome më ledhë bijat e vetë me dënur të peshkirat. Po e patëm edhe një që tha, kome dojlë, tha me vrapu, dhe më këthuj me pi kafe, dhe me najtë të nditën me pushu. Dhe telefonusë i fundit në Kosovë. Nita? Nita. Në matë përqafi. Nita në ardhë në studio. Shijeme, rime ditinë. Faleminderit. Shijeme, ka nesër, Nita. Ane, sërja këna festu. Nesër ditinë, gjë në emision mëngjesit. Nesër ditinë, bashkë.